Ka ardhur furnizimi i ri këtu, ë? Nga Italia. Hajde. Ngordhja, Lule, ngordhja. O të ngordhur. Po mirë. Shikoni sa të bukura janë, ë? Radhën e parë më thanë Lule ku i ke çmimet. Po tani unë nuk shoh se jam qorr. Jam qorre, nuk i shoh çmimet atje lart. Hajde m'i thuaj çik çmimet ti mua. Ato për shembull sa janë? Ha. Me 3, me 2. 3, 2, thot. 2000 lekë të vjetra, 3000 lekë të vjetra, shiko ça çmime fantastike. E mirë, këto, okej. Ky abazhuri këtu? Ai 15. 15. Po këto artistiket? Gjërat. Variojnë, variojnë. Pastaj varet, varet nga... A, po mirë, mirë, janë çmime super, të arsyeshme. Domethënë dhe një pensionist si puna ime i merr. Shikoni furnizim i ri, shikojeni. Opa! Sa e bukur kjo, ça është kjo? Çfarë është? Ti gjuhën e shkretë. E, s'e di ti. Unë s'e di, s'e di. Pse... Gjëra zbukurime. Zbukurime, zbukurime, shumë të bukura janë të gjitha. Dhe që unë nuk e kap. Janë hapur dhe andej, Lule. Po, po, të vetë edhe andej. Por ja ti. Po, pse ik atje? Dil atje, dil atje. Mirë, më mirë, më mirë. S'u kap. E? Kemi dhe çanta. Çanta origjinale. Çanta origjinale, normale. Kemi dhe nga këto zbukurime të, këto rruazat. Rruaza janë këto? Që ta bëjmë tamam, tamam, t'jua tregojmë. Ha, si fenerët e parë këta. Gërshërë të bukura ora. Si e ka emrin ky dyqani? Dyqan antik. Antik këtu pranë lokalit ça e quaj, ça është ky Antigone? Si zgara përmetare. Po, në krah të zgarës përmetare. Që ta dinë mirë tamam se ku ndodhet. T'ia bëjmë tamam, tamam. Sa të bukura që janë këto. Shi, 2500 lekë, jo, sa e lirë. Po, po, janë çmime janë të lira. Po, pra, çmime shumë të arsyeshme çmime. Sa e bukur duket kjo pjata. Atë e vëtë për bukurim. Ja dhe ora. Punon kjo, është në rregull, ja shikojeni. Mbase mund të jetë çik para mbrapa, pa e rregulloj prap. Dhe vijnë nga Italia. Janë italiane, ta dini. Po këto këtu, ça janë këto? Ato janë drita. Neone. Po. Ka dhe neone edhe lampa. Edhe qelqe këtu. A, dhe lugë, pirunj, druri. Po kjo ça është kjo? Shumë e bukur. Ajo është si fletë, ke pasur. A, fletë, a, kthej çik, kthej çik. Ja dhe fleta. Shumë e bukur, ktheje kështu që të duket tamam fletë. Edhe artistiket lart. Se më bëjnë vërejtje që e kaloj shumë shpejt, po këtu po e bëj me shumë qef. Dhe shumë avash. Po kjo është kështu që si punë kështu. Ajo është për kafshët, se non avessi i miei animali, ah. La mia casa sarebbe più pulita. Nëse nuk i kisha kafshët, do në shtëpia do ishte më e pastër, por Domethënë, po të mos kesh kafshët, shtëpia është më e pastër. Po. Kush ka kafshë janë të qelbur, po jo të gjithë, jo të gjithë. Ata që dinë t'i mbajnë, ata që s'dinë t'i mbajnë, Po, sot pastaj edhe kuleta ime do ishte më më plot sot. Po prandaj po them, po, pa, ata të qelbur janë ata që s'dinë t'i mbajnë. Siç kam unë atje. Ah, kemi dhe këtu tani. Shikoni, u, ç'bukë, dale tani. Ja dhe ky prifti këtu që varëse rrobash te prifti thonë, po kjo është si varëse rrobash. Po ajo atje është ashtu. Ajo është uh, mikroval. Mirë, ajo mikroval, ajo mbi të si punë fotokopion. Fotokopi. Ajo orë apo jo? Çfarë? Jo, ajo është Apo që lot. E, që Me ashtu që po, qëllojnë. Po. Shumë bukur. E, shikoni çibukët këtu. Çibuku i babit tim. Ja, do blej një unë çibuk, ta kem kujtim. Të kujtoj babin tim sa herë të shikoj këtë. Se babi im e pinte me çibuk. Edhe ambazhurë, edhe panorama. Ka dhe pasqyra. Pasqyra, që të mos dalë unë atje në pasqyrë, ja dhe pasqyrat ku i kini. Ka dhe andej, ja. Ka dhe andej? Po. A e kini zgjeruar. Oho, ho. Po, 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 po këtë radhë, po këtë radhë që nga Bërnami. Radhën e parë, vetëm atje përpara kishim, e, roba, pak o gjë janë. Se na turpëron ajo figura atje. Ajo atje. Zeusi ai atje. Po këtu? Aty është derë tjetër, që mund të vinë klientët dhe andej. Ku me nga jashtme? Po. Çfarë thua me? Po, po, është me dy dyer. Aty del te tregu. Ah, kush do vjen e këtej, e? Po. Nga tregu, tu afër Jeminit. Ato atlete. Po, po, më duket se i Dale? mund t'i ketë marrë, e, mund t'i ketë blerë mbesa. Ah, i ke, nuk i ke në shitje Jo, jo, ato. s'janë shitje. E po mirë, se deshi hodhëm në shitje. Ka dhe këtu patkojnë kuajsh. Për sy ajo? Po, për sy. Shikoni panoramat shumë të bukura. Mbare mirë o zot.